Da edhe me këtë rast, duhet i them opinionit publik, se ai që foli dhe që sulmoj, është një, si pas dëshmive, është një porositës i vrasjeve në Elbasan. Ai është një porositës vrasjes. Ai nuk ka vend në parlament. Shkoje përgjigju dëshmive për vrasje. Shpirti i avokatit Rovik Gura kërkon drejtësi dhe ti e akuzuar se ke porositur vrasjen e ti. Po se ti kush më raportuar? E ndaj me kranin, shumë mirë. Ja marrim fare. Rregullora deri në 26. Në rast se do të futesh një pikë në gjithë pashkë. Ja se do të vendosë një pikë re, dakor, vjen ajo ai moti. S'kemi ndryshuar edhe me pikë. Mos për pikë po njëri. Rregullora e votimit nuk vendoset në mënyrë jashtë. Mos u shpëndi deri në parti. Nuk e vendosni ta. E gjithë opozita në blok është nuk e pranon, nuk vendosni krah se sa do votohet, sa kohë do fitet. Nuk e vendosni krah. Bindur për gjendje tjetër e të ditës, për ta futur apo mos ta futur, po, kemi drejt votohet një projekt tjetër. Nuk po futet. Mirë, dakor, u mor vesh, mos e thoni që është e vjetër. Ne jemi të zotur. Ne jemi të vendosur të mbrojmë të drejtat tona. Nuk mundet një akuzuar për vrasje. Nuk mundet. Një njeri që ka akuzohet se ka porositur vrasje në Elbasan, të marrë fjallën tu, jashtë, nxire jashtë parlamentit, të shkojnë prokurori. Si të duket ty akuza se ka porositur vrasje në Rovik Gurës? Qëfar u duket ju kjo? Qa do bëjmë e sancën? Rini ju mos u përsini. Dhe se keni atë këtu ju. Pra, edhe njëherë, ose të drejtat e opozitës do respektohen, ose të drejtat e opozitës do respektohen, ose opozita... Mbyll e gojnë, se po flasun. Mor, shko në prokurori se e akuzuar për vrasje. Je akuzuar për vrasje, ke porositur vrasjen e Rovik Gurës. Shko në prokurori dhe merë dëshmi. Shko përballohu me ata që të akuzojnë. Mos përdor imunitetin diplomatik. Mos përdor. Shko njerë. E merë vesh apo joshtë. Hera e dytë që akuzosh për porosi vrasje. Vendin e ke e qilën peng po marë. Peng dhe vrasje ke bërë ti. Në treme. O, simor, po si. Hajde. Hajde, provoje një. Kep. Me asgjë nuk mund të lasht akuzën se ke porositur vrasjen e Rovik Gurës. Me asgjë nuk lasht. Shkoti, lansoj prokurorin që ka fshe regjistrimin. Por nuk do shtosh prej saj. Ka dhe kopje. Do me japish fjallën ti përgjigjem. Në jep fjallën, në s'bizim, ne këtu nuk lëvizim.